E shkura dy sinjë veçare të Edmond Serodhi dyni për vetë të tij, një prej të cilëve mbeti vrarë. Është pista kryesore ku është përqendruar hetimi i ngjarjes kriminale të Smërkurës në Don Bosco. Burimi pranë grupit të hetimit bën me dije se shinjëse atentatit, ku vrarë Jonçela u plagosën katër të tjerë, dyshohet të jetë dy sinjë veçari Serodhi. Kjo për shkak të problemeve të mëparshme që ka pasur me drejtsinë. Ai dyshohet të ketë qenë i skeduar në Itali, Francë e Zvicër, ndërkohë nga marrë në pyetje dy prej të plagosurve, që u paraqitën në gjendje më të mirë shëndetësore. Nuk janë përfituar të dhëna të vlefshme për hetimin. Ata kanë rrëfyer dhe thana se si ishin takuar dhe ulur në të njëjtën tavolinë, por nuk kanë mundur të vënë re atentatorët. Policia ende nuk ka gjetur automjetin Mercedes me të cilin lëvizin autorët e ngjarjes, ndërsa është konfirmuar që targat e përdorura ishin të vjedhura dhe i përkisin një mjeti të tipi Smart. Mes katër personave të plagosur ishte edhe vëllai i viktimës Blerim Çela, 28 vjeç, si dhe Arben Dani, 46 vjeç, dhe Azbi Selima, 19 vjeç.